Ish deputeti Mark Froku dhe 7 persona të tjerë janë arrestuar nga policia e Durrësit pas konfliktit në kepin e Rodonit për çështje pronësie. Konflikti ka lindur për një pronë në hyrje të kepit të Rodonit që pretendohet edhe nga kisha por edhe nga banor të zonës. Kjo ka bërë që persona nga të dyja palët të përfshihen në përleshje me njëri tjetrin ndërsa nuk kanë munguar as të shtënat e armëve. Edhe sot, një ditë pas ngjarjes, shenjat e përleshjes janë të dukshme. Bajram Kaçuli, banor i fshatit Sheta, i ka një pronë në hyrje të kepit të Rodonit, ngjitur me rrugën ku po kryen punime për rrethimin e territorit që administrohet nga kisha franceskane. Punimet po kryen nga shoqëria Albanian Tourist Resort, por disa ditë më parë ato janë bllokuar nga inspektorati i territorit në Durrës në bashkëpunim me policinë. Kaçuli pretendon se rrethimi që po kryhet ka hyrë në pronën e tij dhe për këtë arsye ka nisur konflikti. Të dielën palët janë përplasur sërish, ndërkohë që i pranishëm ka qenë edhe ish deputeti Mark Froku si përfaqësues i kishës franceskane. Policia ka arrestuar 8 persona për fshirë Frokun dhe bashkëpunëtor të tij si dhe banor të fshatit. Froku ka thënë hetuesve se nuk dinte asgjë, nuk kishte ndodhur asgjë dhe nuk kishte konfliktuar askush. Për shkak të deklarimeve të tij janë shtuar në ngarkim edhe veprat penale moskallëzim krimi dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Praninë e tij në zonë ka justifikuar si ndërtues i murit i kontraktuar nga kisha. Ndërkohë, SPA ka nisur hetimet për këtë konflikt pasi dyshohet se ka mbivendosur pronash në zonën e bregdetit të kepit të Rodonit.